Vas-y, quand on est on en est. Yeah, mama, I hear the God, yeah, yeah.
так широкий жакурапек. Ой-ей-ей, очко перемор'ю. Na tregosh tash vazhdojmë pak bisedën, jeni këngëtar këngës folklorike, këngës rapsodike dhe mendim, një mendim t'juajin për traditën folklorike, si poruhet sot, apo poruhet sa duhet folklori, tradita jonë, apo kultivohet, sa i meritojmë, sa i meriton. Po këta të gjithë pasuën tash me modernizu për ka pa këtë folklorin, na gjeneratët më vjetra që jemi nuk pa në pëlqen ashtu. Nuk pajtosh? Jo. Këta po thuan me modernizu pak me na atyre folklor që e kanë mojt të parë ton për visin për treven ton, kam fjallin për treven e Lapushës duke logaritë dhe bjeshkën e kabashit me fshatrat e tina deri atje në Kashtarjeva ku ta dhjone na i kemi thonë folklor Sharkije që të ligjë, eventualisht Sharkije premë, apo Karadjo Zenit e dikush. Ashtë. Po, dikurë vonë, se dasmat e shumë gjata, pitë shtunës e detë honën mas dite, dikurë, e murën, ata këngëtarë tanë e murën dhe violinën, e bantën pak, me gjithë se kur nuk konë folklor, kur se kanë pranua ta që si folklor, po e murën pak me janë ndihmu në nërmjetëzat e kongës pushimit. E tash pëthurin pak me modernizu folklorin, ha? Sa me i bon folklorin? Folklorin bishti harmoniken, defin, tarabukin, violinën e thash që e kemi pjesë gati, me zhjetë se sashtë folklor kur. E tash pëthurin me pak me modernizu. Folklori po rruhet, po jo folklor ta man që shendim na, që shendim na, me zhjetë atë e është mirë. Me gjitha te, gjeneratet e reja, si që janë ta kolegë, këta e në shumë materisë e na, këta pe kultivuin, besa pa kryojnë mirë, edhe këta dhe shumë kolegë tjerë, e ma mërmenja që po kultivuat në një mas mesatare, në shta ju në mas duhur, mërgata ju në shqiptare në diasporë pe kultivuat shumë, disa pishahunet, disa emisionin e për mjetët e informimit, atje po i bojnë do emision e kështë të mëralë. Edhe një pytja, a me ndonin që puna juj
kongët e juja, tekstet e juja, do më thonë, në përgjithësi, frymëzojnë gjeneratat e reja. Sali Bajrami, tha, kër e kom kënu o sakukën, mu ka, ka duk vete si jamu në vetë aty në zjarë. Së në ljuftë. Ose kër e kom kënu një kong, që me thonë. Çdo kong që ka kënu e ka përjetu. Ka përjetu emocionalisht, do më thonë. Po, çdo kong që është kënu, emocione. Unë vetë ka thonë, jëmë kong aty. Në ljuftë, vetë jëmë kong prezent. E tash, po, disa janë disa, disa vene, disa zonet Kosovës, apo të Shqiptarijës krejt, që e entuziasmojnë ndëzushin. Disa nuk janë. Disa. Nuk janë, disa janë. Neve, si Rapsod, apo si pasars të Salih Bajramit, në marrin këngëtarë, në dasme, në thrasin, me iknu këngët e tina. Dhe me thonë, me vazhdu këngën e tyne. Unë e thashe dhe ma parë që i kënoj shumë me qef. Dika emocionohen, dika entuziasmohen, shtu me. Ashtë. Po, ndërlidhet kjo pyetje është tash edhe me juve, që përmena gjeneratat e reja, a frymëzoni me punën që e bajnë, Bacanaj, me shumë rapsot që e kemi në tunë, për shumë trevat Kosovës, a frymëzoni me punën dhe këndimin, me tekstet, me gjithë shka që ka thonë edhe Sali, unë kërë ka këndu kongën ose kukës, aj, ka me ndu se është në atë vatër. E vërtet është, se na, prej këty në i kemë thu, po, malon, kongën kërë e këndojnë me ndjenja. Janë disa kongë që masakra reqaukit, kërë kënu hëtë, unë e për veti kërë e kënu, më doko që jam si e ka kënu, edhe e ka shkru edhe ka kënu që Amel Topila, e për shëndesmi, aj, mu më doko se aj veti ka përjetu që e ka shkru atë kongë, vet e ka përjetu i ka rëtlu ato masakrë të reqaukit, njerës që janë kënë të masakru, po më doko edhe pse kom qëllu në kohët luftërës në Zvicër, më doko edhe mu që këta e kënaj, më doko që jam aty prezent. E për mene kongën e masakrës reqakrët, ndoshta se keni pregadit sonë të të këndoni. Pregadit e kemë. A ka mundësi të ndëgjojmë atë? Po. Urdoni. Serbia deri kur o do ti gjen shpijat e para syve te gjill botën o fëmije ti marru Qetë një këte Miloševiqet Droga qitë të Rashkoviqet Me mërdh nëzë Qahinoviqet Dora se varkonit Me përkroje o të Jonvanit Terorista do të Sheshelit I përkroko e pipri zërinit Veç dy dit para Thank you.
patra sugre gjithë reshake. Shumë ushtri edhe polici ishin qenë ato 7-8 mi. Me armë tronë artilleri he, likon të ramë shkojnë për mi. Por sa njës drita me dal, fillon shatin o tansun mullojn. U që këja u dul për bol, shumë qëtë një ka e ty pëvrojn. Qëtë një këtu mbjen kur e pon, kur e pon qëtë një këtë zi. Oj, masakrun, bre groje. Mlat pa babe, mlat pa shpi, veç një vlad vogel e kam, i kom e rrit me bota man. Oh, me ta mar, bob gjokon ta. Ai
dikush rin, dikush lufton, dikush pet bre po harron. Volke mama e vlazni, mos per qom jo per parti, rendre shto e mil ne ushtri, Bolkan preskit, Bolkan gri, Gantë të roje o të largojmë, Kosovë djelin e të rezën. O, lirin të njërë, E po veta këzojme. Bashkë me juve. Po, të dashurmiq, kishte një pjesë, një historie, një rasti të hidhur për ne shqiptarët, por kuptohet pas këtij rasti ka plojë qielli me bombardimet, ishte rasti kur mur vesh gjithë bota se ne jemi të okupum, ne jemi terrorizum, masakrum. Kuptuar vërtet edhe pas këtij rasti gjithçka ndryshoi edhe te kuptimi i botës mbar se kemi punë me një armik gjakatar. Edhe çka mendoni për këto tekste për sjellja e tyre historive brezave të ri? Bacanaj. Po, janë tekstet mira, janë tekstet të cilat, janë konga, po tekstet të cilat ne veti kemi përjetu ato nxarjet të cilat në kongën aktuale e thanë kolegët, ne veti dim. E thamë ma herët, emocionohet këngëtari kër e kënë një kongën, qëse përjetën vetën, unë u emocionova, edhe e kam dëgju shpesh këtë tekst, nga shumë kolegë tjerë, sonë të ndëgjoha nga kolegët e ndërruar të që janë. Une u emocionova, une. Po. Një për atyre të masakruar, ndoshta e kumë njohë të të gjithë, por një për atyre të masakruar vërë nërësa, une e kumë njohë të vetë, kumë po, kështu kumë nërë shumë me te. Zdi që shë a theshe në amin, tash nuk kom më rëndësivja për menë se ja kumë harru, po janë tekset mira, fatbarsisht. Janë tekste që për cilin, janë tekste mesaj, që për cilin, mesaj histori, për popullin edhe për ata po, që janë kryet popullit. E tha mirë. Atë deshta me ndërri, ka fundi ishtë mos përqami për parti, A me ndoni, se paka shumë kemi fillu me harru luftën, kemi fillu edhe luftën të harrojmë, por edhe atë para luftës, do më thonë gjatë gjithë vuajtje që kemi pasë gjatë gjithëve, shekujve të theme një fjallë. Jo, nuk mendoj ashtu. Nuk mendon se kemi harru? Jo, po, shqyqa, na jo, jemi... Jo, du të ati pëse mendon ashtu. Jo, po, jemi në popull po, euforik. Po. Se luftë, ajo nuk harruhot. Unë nuk, po, ata... nuk e thash, ah, po e harrojmë luftën. Por, a mendoni se disa po e harrojnë luftën kur po i shohim disa xhona të cilat nuk po na pëlqejnë neve, po çoftë edhe ata që përveçin ata që i bojnë, ata që i bojnë ato xhona, ata as nuk janë pjesëmarrës luftës. Jo, ka që janë pjesëmarrës luftës, nuk na. Sa ka kom me zemër. E tash nuk e di me zemër, pa zemër. Po mu po do më dal të kjo konga, jo veç të kjo, të ky tekst. Kemë edhe shumë kong tjera, tragedive tora që kanë ndodhur. Kto nuk bën më harru. Kto duhet më kënu. Pavarësisht pse i kdojmë... Ose e fështirë, më kënjohë. Ose e fështirë. E dhemë. Po, mi a vërtetua ti zëtë njës që dhe ke s'ka pas luftë në Kosovë. S'ka pas masakra në Kosovë. Po. Edhe nuk është i vetë me ajë që dhe, po ka shumë tjerë që thonë. Që të efekt duhet me pas kjo kongë pra dhe kosë. Pra ta këto kongë duhet zemra u knoftë. Dhe gjitha ta që i kdojnë zemra u knoftë. Ne prate edhe u mundum që përmes kësaj kongë që u këndu, përmes këtë teksti,
na ta grëshetojmë në montazh atje për paraqesim disa fotografi, disa video të rastit të Reçaku që ka shtin atje, që njerëzit edhe tekstualisht, edhe emocionalisht, edhe me fotografi ta shohin, ta përkujtojmë, ta rikujtojmë edhe një herë se ku jemi kanë, edhe çysh jemi kanë. E jo vetëm, nuk ka diçka bardhë për sot që e shohim. E këndut ju këngën emocionale shumë. Mu mbushën edhe syt me lotë në disa momente. Ju si mund të duroni ta këndoni këtë këngë? Është me të vërtetë vështirë. Edhe mi përballu këtij teksti, po ajo më pamëshme pa e përjetuese vetë teksti është çasi soi. Mirë po, për më shumë të mjaknu publikut duhet më frenu pak veten. Ashtu. Se më hinje komplet në tekst edhe me përjetue qysh është teksti, s'monet me qitë në fot njërë. Sigurisht. Jo, të lidha se... Po pak, në ashtë edhe në njërë robotike, si robot do të mi thonë fjallë. Unë e kumë pa, agronë edhe këngëtarë, që dhe Batsanen do të nga të regonë pak, këngëtarët kur kanë hynë mirë në këngë, në tekst, janë emocionu dhe në momente kanë fillu edhe ata të qojnë edhe veç me qifteli ose me sharkije kanë përcjell disa minuta deri sa ka orë në vete. A ka ndodhë të shqipë njësi momente ose juva ju ka ndodhë ato momente? Shumë emocione gjithë, une përshasisht, na zakonisht e thashe dhe maheret, ne e këmi në kongë të vjetra, këtu kryesisht. Po. Kongë të luftarojë, të kongë kështnike, kongë patriotike. Po, kongë kështnike në të kongë krajina. Po. Se ne e këmi në kongë të vjetra luftarojë që jenë bëma shumë. Kryesisht trimnist të këmi. Asë në bëjtër, asa kukër, brajnë poshën. Po. Thosht, dalëretijen. Po. Me ndërlidhë bacina em, kur tha, edhe para luftën, nuk konsht dashninja, si jemi dasht para lufte, si ka përfundu lufta, nuk e donë vlaun, nuk e donë kushërinin, nuk e donë doj, nuk e donë, nuk jonë aja dashninja si jo konë. Edhe, në shumë dasma, kur je me folklorë, që ta është prej urës dhe ditës të e në dy, të e marri nusën, e kënoj, kë ka njerë më thotë pakbe prejkse, ndasht se pisho që piharrojmë dasajne. Lypin jo di kongë, jo një kongë du lypjet e bonur, jo di shka, aja në luda nuk konë për më kënu. Edhe une gjithë insistoj i thamë dhe e ljon, ta kënoj masakë në Reçaukit, mas ti harrojmë dasajne. Nuk konë vetëm kjo kongë më ka bon kërë këmë një sefte, unë këtë kongë, pikrësh në fejesën teme, në dy mitën, prej qamil të bilës, kërë këmë një, unë e këmë kajtë, këmë doli ashtë të kajtë. Besa edhe më kanë vetë, tha, diku është, a jetë të kajtë, tha që të kanë fejua për shka. Unë e në fakt, shkoki i kongës. Edhe konga e Adrian Krasnigjit, kërë thotë në prej hëntogjës se patjate, edhe aja më ka prej, edhe aty në Zvicër me një parë vendi, jam konë të kënu, edhe s'ku mujtë me dëru, e ku njës me kajtë, e ku më lonat shoqin vetë, jam që. Edhe e në zonësat Malishevës, kur më ka shkru tekstin gjënë progë, aja është në YouTube, ato përmend nuk e di, e ku më bënë studio, edhe aja është shumë prejkse. Sa i përket me harru luftën, e harrujnë që ta persona që nështë edhe kërën konë luftë, kanë harru që janë luftë. Krejt nuk e harrujnë luftën, së është që ata që janë stabil, ata nuk e harrojnë edhe një përjetim më të thjeshtin qofti familjes apo personal, apo se mos flasën farë, përjetime ka posën para gjatë luft aja si. Bo kjo kongë duhet më kënunë shumë fëllë shumë për mi nëllë që ata persona që janë të luhatë shumë edhe që... Hajde ta shëndem një shorit. Njale. Përpozaj. Shkoj. Hajde zemër në kënjoftë. Thank you.
një shore. A zemë në kura e dhe poshke në shqeje, për dhe të maha për diri. A në këndarë o shqe e shëdove, shqe e me shqe e borë në jetë shqepëtore. Fundi misionit, por nga njëherë edhe nga njëherë edhe i pys musafirt nga tregojnë me qenë si keni karierë bujshme gjithë ju edhe keni oda, takime, këndime, gjithë ka ju kërkojnë, nga tregojnë në rast që diçka mund të nga veçoni rrëth diçka ma e veçonë që diçka ju ka leon brejtë, se më përmenda rastin e Salushit pak ma herë, ndoshta identik jo, por diçka ju ka ndosë sigurisht se to janë këngëtarët janë nona vakive. Nona vakive, valla. Valloj, valloj, në kanë prit mija gjithmonë, gjithka. Ne e dim zonat ka kemi shku ma shumë. Qa ashtu? Po e dim, neve e dim zonat ka kemi shku, dhe ka shku im haleo, në kanë prit mija gjithmonë. Pa shanerë, në kanë prit mija, ka pas atyre oda, ka pas burra, shola ka atash, po valloj e nërdu këtu po gja shumë. Se është bon standardizim, modernizim i madhë shumë, se vallohi kena pos se kena sijet që kena lindë, ndoshta pak vonë, po e kemi zoni ko. Vallohi une për vete, me këta kolegët e me gjithë, komuna Suhareke se tëri ka morë ma shumë. Në Kosovë kam fjallin. Në teritorin e Prizrenit, mas tam Kosoke, për në regionin e Prizrenit, komuna Suharekes, i ka morë ma shumë atër këngëtarë. Duk e logorit, prej, ashtu. Edhe shtime, Ferizaje, Rauvece, Kotadione, Valohi këna prit, në kanë prit mirë gjithmonë, Valohi e në knoës gjithmonë. Njeri u i ri, kurish, në kohën e, do me thonë shumë të shumë i ri,
si me munis me shkullasu. Po tash imi vjetra u kapake. Po pritone. Nuk po pritohem, po besa edhe nështë edhe s'ka mujnë me knu ta manë qështë duhet. Vëllahi, une kur jem njës me shku ndarësëm, i darësmi u doke më njës në 4 në 5, në me në gjesja, dhe që a ka me shku ndarësëm filan lani. Dhe me thonë që e këna një këna si të madhe, shumë të madhe. Ndodhe i nështë, nuk në ka ndodhe, fatë barësisht, nuk në ka ndodhe kje shkur gjanë, kur. Gjithë mund, kemi kalu mirë shumë, shumë dhe këtë. Jo, mirë e tha se ma herët edhe unë këmë shku nga përdasma me valë, me si, po, ekipin të me valëtarë, po kemi shku e papare. Po. Kusht nga thërke, kishmi qefë edhe në Gjilane, në Shkope, ka mos shkueshmi si ekip kadrë vesh, apo nga thirin, shkueshmi bëshmi qefë, se vet u knashmi. Pa shua zotën, po imi, apo qashtu? Tash, për shemë unë kam ekipin e valëtarëve të mi, që i qojnë nga përdasma edhe kanë qmi. Edhe për shembull, po tham sa kushton çmimi i valltarëve, po tham 300 euro, 400 për shembull. Po, e po mirë. Fadin, a ka mundësi ti të na lysh në dy valle? Unë pritoj me lutë të sluje, u ktona bordasma. Unë kam çmimin tjetër, ha, unë kam 500 euro vetë. Çish bëta 400 euro 10 veta ti 500 euro vetë, unë atë çmim e jap për që smuj, s'du me lutë vetë, u kupton edhe. Atë ka thotë pa mend. Pritoj, po pritoj. Deshte me u ndërlidhën këtë pytjën tem, më do këtë edhe Lumia dhe Agroni, ndoni ndodhi, ndoni ras, deshte me tregu, o, va, që e ja, o, vitin 2001, e më konë pa u nërru erët, me marka edhe nga thirin jo, në tha, sot, ljep, ne, thash, 200 marka, në si pjede stohet, a i tha, hajdi më njerë, shku më adhe, ja nesëm pëgnuim, besë të kongë më njerë mas lutit, mira, treja, të që kjo e sa e bashkë qysh ma mirë, e u banin e 3-400 marka, bakshesh, është këtë si gjithë, është më e ri, dhe e lëmë shtinin në gjithë. Dhe ja, e tha letha, sa t'i shruen dhe që jesin ma shumë. Ta ke nalën... Mi ta di në rene që duhet me qita, po. Ta ke nalën rrimën, i morë, i pëshinin një unë, i pare. Në me? Vesh 20 marë, i jesh një unë. Shkaj tu, me vërtetë të folë? Me vërtetë, me vërtetë. Me vërtetë, me vërtetë. Me qëllë e më dikosh, ta ke nalën rrimën, i morë, i pare. Ata e pa mbo me plan, njëri me nalë, tjetë. Thash pëse si kesh një dhe qëtë 20 marka, thash në gjep. Tha jo, më tha si këm projekt, që gjysh si këm projekt. Me këm rëzhuk i që i ka marrë të tjerë. Po, e po pisa mësa hoti i këm do shë këtë rejë dhe t'ullë. Këtë tha pjanis me dhe njerë që të këmë për shëllimit dhe të të qesë. Ju kënoni për shëllimit, po a kanë gjujtë mos, a sa kanë gjujtë pak më herë pa? E kërë të ndohë. A i thati pëse si kesh tjetë që të 20 e... Po, e pa që të ka funë emision, në besoj se Gjadija do të na të bonë edhe ndo një herë tjetër, kështu bashkë me bisedu, Valoj, besoj se shikus të u knaqën edhe me neve, na po bojmë këtë emision, e këtë bised, e këto kongë, vetëm e vetëm t'ju bojtë mirë shikusve tonë, e kemi morë këtë obligim, këtë përgjithsi, këtë iniciativë, këtë iniciativë, edhe do t'i nejmë zotë funës, e kështu që, do shifim i besojt edhe hera tjera. Unë falenderoj shumë që ishte pjesë e misionit për nakut. Edhe do të na këndoni edhe nga një kongë për fund, kuptohet. Po për fund, edhe ju, edhe gjithë ju që jeni nga një porosi, nga një fjallë fundi që tuhet për këtë emision. Misionis. Po. Po. Faleminderit që jeni më në modhe ju. Edhe po kontriboni me këtë punë që përbani, pi kontriboni edhe folklorit, me siguri shqyqost e televizionit ju janë të knaqën me këtë emision se e keni zgjatë, edhe përshoj që s'ka të nalën heqë, edhe isha Allah kur s'nalën, i përshëndes gjithë dashamirët e tërve erës, pasë sëqerisht të emisionit konakut. Përshëndet. Përshëndesëm gjithë mërgëmtartë këtë da që janë. Në amën të kolegëve? Në amën tonëve që tu. Jo, po dhe tonëve. Po tash edhe të ekibi përshëndet. Me sigurit. Falënderit. Falënderit. Lumni. Po, një falënderit juve, më spari stafin e televizionit. Përshëndesëm publikun. Falënderit edhe për të nejme dhe në syllë për kontributin që i ka dhonë personalisht që i falenderojnë edhe këtyne. Unë unita shumë mirë në emisionin e juj,
vazhdoni me punën e juaj se ju të bëni punë shumë të mirë me vlerë që i përcjellni këto tradita tona. Faleminderit shumë për ftesën që ne keni bën. Ndërkohë, Adam. Çka kam me thonë, siç e tha Baci Syl dhe Dejalion, ju përgëzoj për emisionin. Emisioni më i qëllum, çka e shikoj në këtë program atë është ky. Gjithë mërgimtarët e përcjellin, kudo që ndodhen, sidomos më së folmi në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, e në tjera vise, ku ka shqiptar, kjo emision shumë i qëllum. Kisha mi u lutë, ty e Baci Fadel edhe Baci Nxhati, që mas me nalë këtë aktivitet. Fanderit, kismet, fanderit, sa me nalë. Së nejmë? Po, gjitha fjallë që po ta mi thonë, jo gjitha ta nashru, s'po ta mi thonë ta nashru që i thanë, po, po i thanë shumicin, kështu që une ju përshëndet shumë, po ta knasim që ti emisionte në Konak, të këti televizioni, edhe i përshëndes të gjithë bashkat dhe tartë tonë, ku të që ndodhen, në mërgatën, në mërgjem atje, edhe porosia e ime është që ani pse dhe me thonë porosia ime është që mos nalët konga folklorike borimore shqiptare kur sot të egzistën shqiptarizmi mos të ndërpritet po gjithmonë të këndohet Fanderit atëherë adhunit Fanderit gjithve që ishit pjesë e emisionit Konaku, para se të këndojmë edhe nga një kong të dashur me që... Bashk një kong, a ban? Ja, ja. Ton? Po, bashk. Një kong për bashk, ashtu. Po, si kemë së ofër ton, bashk. Po, anë, anë. Ashtu. E të dashur me që këtu ishte edhe fundi emisionit të ton, u përmenë se emisioni Konakut urohët nga të gjithë që mos në ndalët, por deri sa kemi përkrakjen, sidomos të drejtuzve, të lëjësis, të televizionit, era, edhe për deri sa kemi miq të tjerë të cilët e përkrajnë dhe e dojnë folklorin, sigur që jemi këtu te Xhadia në Prizren, ne nuk do të ndalim këtë emision, ne do të vazhdojmë këtë emision, do të vazhdojmë këtë mision të prezantimit edhe përcjelljes folklorit tonë. Me këtë këngë që tash mysafirët e tanë do ta këndojnë këngë të përbashkët, unë ju uroj që të keni shëndet deri javën e ardhshme, miru pafshim dhe mirë mbetje. Yeah.
e ka sopi oj voj t'habiri sultan morati paskani aj sultaman amiti ama ta kem prej voj t'u njo oj prej nishi e kan prej e kan citur n'so kak o hafiz bosha qaj mu muri pndake o hafiz bosha di bo E kol ka boshi do te ne vlja Ne vlja mare gova se vir E mare kula rute sa me ve që mire Që mire re thone gjoma O më thoj ke rusta unë ve ve te bona E te bona jo ke kam të E di sa luhtër me Me zi.